Të ndëruar të lëshikues, selamu alejkum dhe mirë se takohemi së bashku për të realizuar emisionin e fundjavës Kolazhi Javor. Ekstremizmi në fe është I shëmtuar, andaj kush bën teprime në fe, ai nuk është përmbajtur sunetit të Muhamedit alayhi salam. Për këtë çështje ka folur Hoxh Enes Goga në emisionin Kurani dhe Shoqëria. Në emisionin tjetër, nektari I vullosur, Vegim Rashiti kishte të ftuar Hoxhën Alaudin Abazi me cilin diskutuan rreth rolit të edukimit të familjes në shoqëri. Sipas Hoxhës, familja e shëndosh nënkupton shoqërinë e shëndosh. Ibn Mandhuri, po ashtu një prej njohësve më të mirë të gjuhës arabe, I cili konsiderohet referencë në fjalorin e tij, thotë Gala fi dini o l'amri, kur thuet njëriu, te I kaloj kufit në qështjet fetare, në të thotë gjawa za haddehu, ka te I kalu kufirin dhe limitin e duhur, që I bje fanatiklak apo ekstremizem nëse muj me I përdor këto terme. Në aspektin terminologjik, për kufizimin e aspektin shëriatik, I bje kur te I kalohen kufit dhe limitet e normales të cilat janë të përcaktuara me parametrat e Kur'anit famlart dhe parametrat e mësimeve profetike të Muhammedit a.s. Ka ardhur ndalesa për ithtart e librit që ata të mos zhyten në ekstremizm në fanatiklak. Thot nga se kjo I ka ndodhur në të kaluarën krishterve, në raport me Isën Jezusin, ata kanë te I kalu kufirin e normales, duke e ngrit, ku ishte fanatiklëku I tyre, duke e ngritur ata si për pozitës ti si pejgamber. Në të thotë, deri në gradën e pejgamberis, profetit të Zotit, është në regull. Mirë për kur ata kanë provu nga dashuria, nga respekti, nga dëshira e tyre, që Isën të ngrisin si për kësaj grade, atëra ata janë gjytur në fanatiklok, e pastaj kanë ardhur edhe bindjet e gabuara se kinsa e është Zoti, apo kinsa është I biri Zotit, apo bindjet e gabuara me fanatizm në raport me nanën e ti, e kështu me radhë. Kanë ardhë tre quna të ri në shtepin e pejgamberit Alisam dhe kërkuan të takohen me pejgamberin Alisam. Mirë po atë dit kishte rastis, pejgamberi nuk kishte qëllu në shtepi, dhe ata kishin mendu për përkushtimin e pejgamberit, për devotshmërinë e tij, për adhurimin dhe që të tretë këta djemë të ri kishin marrë çdo njeri prej tyre nga një vendim të rëndësishëm, madje shumë të rëndësishëm për jetën e tyre. Njeri prej tyre kishte vendosur të mos martohet dhe tërë jetën e tij t'i përkushtohet adhurimit dhe fesë. I dyti kishte marrë vendim që asnjëherë të mos flenë natën, mirë po tërë natën të falet dhe t'i përkushtohet adhurimit, nga dashuria e madhe dhe nga dëshira dhe ambicat që t'jetë njëri I devotshëm. I treti kishte marrë vendim që asë një herë të mos hanë, mirë po çdo herë të agjeron. Pejgamberi a.s. kur dëgjoj për këto tri deklerata dhe vendime, këtyre tre djemve të ri, pejgamberi s.a.s. me njëre reagoj se këto ishin vendime të tepruara, fanatiklëk. Allahu Gjellë Ola në një ajet kuranor, që ndoshta edhe në shumë ligjerata hoxhallarët e përmendin, thot në atë, ja i huëllëdhina amenu, ku anfusakum e ahlikum nara. Allahu Gjellë Ola bëdhët, o ju besimtar, o ju që keni besuar, ruajeni vetë vetën tuaj dhe familje tuaja nga zjarri. Dhe kjo forme komunikimit në këtë mënyrë, që Allahu Gjellë Ola I drejtohet besimtarit që është me një fjalë ai krye familjari i një familje, aty po I drejtohet se është përgjegjësi e tij se ka po e kthen familjen dhe si po e drejton atë. Pra në rend të parë I drejtohet atij që ta ruaj vetveten e tij nga zjarri, pastaj edhe familjen, edhe ata të cilët I ka në dispozicion dhe në mbrojtje. Pra këtu po e shohim në fund të drejtë për drejtë përgjegjësia në rand të parë I takon prindit apo I takon babës dhe zotit të shtëpisë. Bashësia familjare është diçka thelbësore për jetën e njeriu dhe është diçka patjetërsueshme dhe Islami e shohim në dispozitat të cilat I ka zbritur në Kur'anin famullar po edhe vetë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem në hadithe
që tregojnë raportet dhe flasin për raportet ndërnjerëzore, shohim që rol të veçantë i jep edhe organizimit familjar apo domthonë jetës familjare, qoftë jetës bashkëshortore, qoftë raportit fëmijë me prind, qoftë raportit vëlla me vëlla, e kështu me radhë në përgjithësi, për arsye se kjo në tërësi e krijon edhe familjen. Prandaj i jep rëndësi të domosdoshme për arsye se familja pastaj e krijon edhe nga familjet krijohet edhe shoqëria. Fjala prind në kuptim në vetvete jep me kuptu se ai është përgjegjës. Dhe unë shpesh e përmendi çështjen e zotit të shtëpisë, do thotë përgjegjësi i shtëpisë, vërtet ka privilegje në shtëpi. Pra, ka privilegje se është në emër të tij, nëse dikush thret në shtëpi, thret filanin, ai jep llogari dhe ai do thotë mban edhe menaxhimin e familjes, do shta vendos edhe llojet e udhëtimit, pushimit, shumë gjëra ndërlidhen me këtë dhe kjo është në një formë privilegje. Po kjo privilegje në vetvete kupton edhe përgjegjësinë që ka karshi. Do thotë çdo në Islam është shumë interesante se çdo begati dhe privilegje që mundet me pas njeriu në vetvete sjellin edhe përgjegjësi shtet. Sikurse po e themi udhëhesi i një shteti apo presidenti është privilegje të jetë njëri ta ketë atë gradë, po automatikisht nga kjo privilegje nënkupton edhe përgjegjësi më të madhe që i ka në raport me njerëz të tjerë që janë thjesht edhe që janë të udhëhequr. Të martën në emisionin duke kërkuar përgjigjen, kishte pyetje mjaft interesante të cilat i shtjelloi Hoxh Lokman Hoxha, ndërkaq për ambientin dhe kujdesin që duhet të kemi ndaj tij, kanë folur Ermir Hoxha dhe Hoxh Ahmed Kalaja në emisionin thesar dedikuar mendjes. E të gjithë ata sidomos të moshuarve që ju ndodh kjo, mos pasja mundësi që të ketë nën kontrol urinimin, fatkeqësisht të pleqë tanë të një numër jo dhe i vogël, e vrejmë se kur arrinë këtë mosh shtyjer dhe për shkak të pa mundësis për pasërti nga vetvetja, e lejnë namazin. E që kjo është një gabim, nuk e di si është trashëguar kjo. Normalisht ne e dim si rregull që për namaz duhet njeriu të pastrohet. Por jo që pamundësia e pastërtisë e pamundson edhe namazin. Dhe këtu është ai gabimi. Sidomos kur janë në fetva dhe rregullat fetare që ata të cilët kanë do të thotë çrregullime në këtë aspekt dhe nuk mund ta kontrollojnë, hyjnë në kategorinë të arsyetuarve, sahibul adhër. Me ju përmbajt fesë Allahot, nuk është edhe e lehtë. Do thotë, largimin nga ndalesat nuk është edhe aqë e lehtë, për atë arsye njerëzit të cilët nuk mund të përmbajnë në fesë, merën me harame. Dhe kjo mund tjetë sprovë, por nuk është pa tjetër që njerëzit të humbet puna dhe fitimi. Për kundë razin ndonë, ndështëta që bashkë në Ramazan, ndështëta bashkë prej iftarë dhe një atësi, deri në syfyrë, këtë punë më shumë se ndoshta edhe 2 muaj jashtë Ramazanit. Njeri duhet ta bëjë këtë sinqerisht. Mund jetë edhe sprovë, njeri ju sprovohet që Allahu të shef prej robit të ti sa është i sinqert në këtë dhe njeri është i lirë. A i mund ta hajë Ramazanin edhe ta prishë edhe vetë Ramazanin. Askush nuk i thot asgjë. Por nëse do të jetë besimtar i sinqert dhe i drejt, duhet t'i përmbahet rregullave që Allahu ka porositur. Fillimisht është vështirë nëse nuk theme pa mundër që të dihet se dikush është prekur nga mësyshja apo jo, sepse kjo nuk është diçka që është e prekshme dhe e dukshme. Normalisht janë disa shenja, disa veprime që mund të bëjë dhe njeri mund të mendoj se është mësysh. Si do që tjetë, në çdo rast kur fëmija nuk është në gjendje të zakon dhe të normal, qanë shumë ose bën levizjet pa kontroluara, kështë më radhë, dhe mund të mendohet se është mësyshe, e mira është që t'i këndohen ajetul kursi, tre surët e fundit, kul huwa Allahu, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, surët ul fatiha, këto janë ajetet dhe ose surët kushtimisht më të mëdha në Kur'an. Po është edhe një fakt tjetër shumë e rëndësishëm është se Zoti
dhe më thënë, thot, ua kam lënë këtë botë, ta jetoni pas një lloj kufizimi. Mm-hmm, po. Mm-hmm. Pra, gjithçka çfarë është, dhe gjithçka çfarë e thot njëri, mund të jetë pronë njëri, pa me kuptimin që njëri mund ta përdor atë në interes të përmirësimit të jetës. Pra jemi përballë dy fakteve, është pronë e Zotit, kujdes mos e shpërdoro. Është pronë e jotja, pra me kuptimin mm-hmm. mundohet të përfitosh prej saj sa të kesh mundësi dhe sa të jetë e mundur. Kështu që nuk kuptohet jeta e njeriu, nuk mund të kuptohet pa qenë njeriu humanist. Pse? Sepse një nga gradat më të larta të besimit në Islam është bamirësia. Dhe bamirësia është ta jetosh fenë dhe besimin sikur je duke parë Zotin çdo moment. Njeriu normal, le të themi, nëse do të ishte përballë një kamere të caktuar, dhe kjo kamera dije që do t'jepej në media, do t'jepej kudo. A mund të vinte dorë mbi pyllin? A mund t'jep të flak pyllit? Atëherë një besimtar i cili e ndjen Zotin se po e sheh në çdo moment dhe Zoti është pranë tij gjithmonë, nuk mund të bëj akte të tilla. Prandaj unë them që sa më mirë të jetë njeriu me besim dhe me fe, aq më mirë do të jetë me njerëzit, aq më mirë do të jetë me kafshët, aq më mirë do të jetë dhe me ambientin dhe me mjedisin që e rrethon, sepse ai në çdo gjë është dorën e Zotit, në çdo gjë është mrekullinë e Zotit. Dhe në momentin që ai vendos dorën e tij për ta shkatruar, për ta prishur faktikisht, domethënë ai po i largon njerëzit prej Zotit, sepse njerëzit janë më pranë Zotit kur jetojnë natyrën, kur jetojnë jetën ashtu siç e ka krijuar Zoti. Dhe në momentin që njeriu ndërhyn, bën ndërhyrje, ai domethënë ndërhyn prap bëhet sebeb që të largohen njerëzit nga besimi. Pastaj kur flasim për një besimtar të mirë, flasim për një i cili jeton në paqe. Është i paqshëm me veten e tij në radhë parë, me shpirtin e tij, i paqshëm në familjen e tij, në jetën, në mjedisin që rrethon, me njerëzit që kanë për qëllim, po i paqshëm edhe me ambientin dhe me mjedisin që rrethon. Për shembull, profeti alayhisalatu selam në një fjalim të tij tha, duke i këshilluar shokët e tij për mbjelljen e kodrave ose e pjesës të shpyllëzuara, tha, e nëse jeni duke e mbjell një fidan dhe shihni se po bëhet kiameti, ju mbjellni fidanin. Mm-hmm. Domethënë ti të shpërblesh për qëllimin e mirë që ke, ose në një rast tjetër profeti tha, nëse njeriu e mbjell një pemë dhe te kjo pemë do të ushqehen njerëzit, ose do të ushqehen kafshët, ose do të rrinë dikush për një hije, në hije të kësaj peme, personit do të shkojë shpërblimi edhe nëse është larguar nga kjo botë sa të jetojë kjo pemë. Mhm. Për shumë kemi ne, për shumë ullin, në për vendet ndryshme, mm-hmm. kemi ullin 500 vjeqar, kemi ullin 300 vjeqar. Logaritët ti, do më thonë, personi i cili e ka mbjell këtë ullin, është larguar nga këtë bot, edhe ati, a i ka një burim se vapësh dhe shpërblimi mm-hmm. dhe pse është larguar nga këtë bot. E për të drejtat sociale kanë folur Ilir Ademi dhe Hoxh Ismail Bardhoshi në emisionin Të drejtat në Islam. Hoxha tha se njerëzit e kanë të drejtën e tyre sociale që nga koha e Ademit alayhi salam. Ndërkaq Hoxh Mame Dërmaku trajtoi disa çështje të tjera në emisionin e Drejt për drejt kam një problem. Ai më shumë u fokusua rreth çështjes së mysafirëve, pritjes së tyre dhe rregullat të ndërsjella rreth vizitës. Të drejtat sociale e kanë zanafillën që nga momenti kur Allahu subhanahu wa taala vendosi dy prindrit e njerëzisë, Ademin dhe Havan, të banonin në xhenet. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata. Thot Allahu në Kur'an, ne tham o Adem, bano ti dhe bashortja jote në xhenet. Me zbritjen e Ademit dhe të Havas në tokë, lindi nevoja për ndërtimin e marrëdhënieve, për plotësimin e të drejtave, kështu që filloi respektimi të drejtave njerëzore, dhe kështu do më thënë të dërguarit e Zotit, njëri pas tjetrit, u kanë dhënë njerëzve të drejtat që u takonin. Në shoqërin që ndërtoi i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, ku si që përmenda njerëzit gëzonin të drejtat sociale, u vendos drejtësia, njerëzit jetonin në paqe dhe në siguri,
kishin të drejtën për të përfituar dituri, për të vënë pasuri, për të mbrojtur pasurinë e tyre, për të gjykuar me drejtësi, për të marrë hakun dhe të drejtën, për të mbrojtur nga dëmet dhe nga të këqijat. Kishin të drejtën që të fitonin pasuri, të bënin marrëdhënie tregtare në mënyrë të lirë, të fitonin, të punonin. Dihet që mësimet e Islamit bazohen në shpalljen hyjnore, shpalljen që Zoti i Madh ja solli të dërguarit tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shtylla e shpalljes hyjnore është besimi në një Zot, është besimi ka Allahu dhe këtë gjitha çështjet e tjera të besimit islam. Kështu që profeti ynë sallallahu alaihi wasallam në fakt formimin e kësaj shoqërie dhe bazën për të drejtat sociale e hodhi para se me mbritur në Medinë, sepse i formoi shokët e tij me besim pastër. Dhe pejgamberi dhe shokët e tij ishin të etur për të krijuar një shoqëri që do të gëzonte të drejtat, do të vendose drejtësia, do vendose siguria, paqja, nuk do të shtypeshin njerëzit, nuk do i bënte padrejti dikush një tjetri, sepse vinin nga kushtet e Mekës ku i kishte mjaft probleme me fjalë, pak a shumë ato probleme i ceka edhe pak ma përpara. Pra baza ishte besimi i pastër islam. Nëse i duke diku që në emër të zemërgjërsis dhe mikpritjes, në emër të shtëpia është e hapur bujrum bujrum, kur dani dhe gjithmon, atëherë kjo i bie se ti për qenë e hapur gjithmon, du t'jesh kujdesar për pritje gjithmon. Dhe nëse nuk jenë gjendje me qenë kujdesar në pritje gjithmon, atëherë është shumë dakordshme që njerëzit të presin në derë. Edhe nëse dikush në njërë rutinore prej gzilin dhe del përshëndetesh me ta, ti e sheh se me shumë lehtësi e fillon të zbathet, sepse për të problem nuk ka qenë zilja që atë hy brenda, atë mos hy, por ta kuptoj se a jeni aty apo nuk jeni aty. Ani pse ti ndoshta mund t'i kesh dy palë mysafir, ani pse ti ndoshta mund të mos kesh vend ku të ulet kë, ani pse ti ndoshta nuk ke asgjë për t'i gostitur ati prej ushqimit, prej qajit, ta quaj edhe gjërave që ti ke dëshirë ta presësh një mysafir. Ani pse, ani më në këtë stin pranverore, ti mund të kishe bërë atë pastrimin general dhe nuk ke kur farë orendije në shtëpi në vendin e vetë. Mysafiri ka zjetë të të vizitoj dhe ai as nuk qanë kokën se ku të ullet dhe thjesht për faktin se ati i është në tek të të vizitoj sonte dhe ai du të realizoj vizitën. Pra, lese ka ardhë pa telefon, lese mund këtë hyrë edhe pa zile, por edhe nëse e ka provu zilën, zilja pra është për kuptua je brenda, jo për kuptua je i gatshëm për ta pritë. Kjo nuk është islame. Du të pësish. A jeni këtu? Po. A është ndokush? A mund vim? Pra, njerëzit hezitojnë të thonë jo, por unë duat të them se ne i duat të përgaditemi, shpirtërisht, që nëse të thotë jo, se kam shumë musafir, ose kam një muhabet me dikë tjetër, nuk kam dy oda, ose edhe nëse i kam dy oda, dy dhoma, ku unë mund t'ju fus njëri në njëri dhomë, e tjetër në tjetër dhomë, unë nuk kam mundësi që të qëndroj me dytë njëtën kohë. Atëherë a bën që ju të vinë një ditë tjetër. Por imagjinoje nëse kjo do të ndodhë të tekni, ai do të kthehet dhe do të kthehet me hunë të entur duke thënë se kur më nuk kam për ta shkel derën e këtij. Kjo nuk është islame, kjo nuk është edukate islame. Kjo nuk ka vend absolutisht të jetë pjesë e raporteve njerëzore. Profetët ishin njerëz të cilët Allahu i veçoi me shpallje dhe me kujdes të veçantë. Kështu tha Hoxha Agim Bekiri në emisionin Ndiq Udhëzimin e Tyre. Ndërkaq, disa prej sëmundjeve të zemrës janë përmendur të ejtën në emisionin Urtësia e Adhurimeve. Këtë emision e realizuan Ilir Ademi dhe Hoxhë Mustafa Tërniqi.
Me thënë, fakti që ata janë më të mirët, të cilët duhet t'i ndjekim dhe t'i pasojmë, ata nuk i bën krijesa të tjera përpos njerës. Dhe me thënë, ata janë bita Ademit a.s. Vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala i ka zgjedhur dhe i ka dalluar nga të gjitha krijesat tjera. Dhe këtë gjë, Allahu e ka potencuar në Kur'an, duke treguar edhe në përmjet gjuhëve të pejgamberve të ndryshëm, të cilët të gjithë kanë pohuar kështu. Në ajetin 11 të surës Ibrahime, kemi fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala, cili thotë, qalet lahum rusuluhum. Nahnu illa basharun mithlukum. Atyre ju than të dërguarit, profetët shumës. Ju than atyre, popujve të tyre. In nahnu illa basharun mithlukum. Ne jemi njerëz sikurse ju. Walakin Allahu yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Mirpo Allahu kujt doj i jep begatit e tij. Pra kur themi sa ata ishin nga bita Ademit a.s. nuk kanë qenë mbi njerës krijesat e veçanta. Thjesht kanë qenë, më thanë, sikur se të gjithë njerës, kanë lindë për një nane, për një babe, kanë pas nevoj të ushqehen e kështu më radhë. Thonë djetarët përmendin se prej gjërave që në dojmosin në nënkuptojmë nga fakti sa ata kanë qenë njerës, dhe me thanë sa ata kanë pas natyrë njerëzore, më thonë që kanë qenë prej trupave, prej mishit dhe prej gjakut, kanë pas nevoj për ushqim, për pije, kanë pas nevoj dhe më thonë që të martohen, kanë pas, ata kanë pas dhe më thonë bashorte, kanë pas pasardhës, fëmi, kanë pas babalar, kanë pas nëna, kanë pas shok, kanë pas të afrëm, kështu ma, sikur se të gjithë njerëzit. Gjithashtu, ata i godet ajo që i godet njerëzit, për shembull smundjet e ndryshme. Pejgamberi Allahu subhanahu wa taala vorosen, aty ku vdesin, si që ka thamë pejgamberi, lem yuqbar nabiyun illa haythu yamut. Nuk vëroset asnjë pejgamber vetëm sa aty ku ja ka marrë shpirtin Allahu subhanahu wa taala. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëroset në dhomën e Aishës radhiyallahu anha, në dhomën e Aishës bashkëshortes së tij, Aishës radhiyallahu anha, dhe sot e kësaj dite në dhomën fare i tij gjendet në atë vend në të cilin kishte ndruar jetë. Një veçori tjetër është Allahu subhanahu wa taala ja ka ndaluar tokës që të kalp dhe të prish kufomat e pejgamberëve pasi që dëvorosen. Domthonë kjo është një begati që Allahu subhanahu wa taala i ka begatuar me të. Strimi i zemrës është kurimi i të gjitha sëmundjeve të shkatruese të zemrës. Kemi disa sëmundje shkatruese për zemrën, të cilat nëse e pushtojnë dhe zaptojnë njeriun, pikërisht nga ato sëmundje, ne duhet të kemi kujdes dhe ta kurojmë vetveten tonë në formë të vazhdueshme, nëse vërtet duam të arrijmë në sinqeritet, për të cilën faktikisht kemi fol, apo duam të arrijmë në një kupol tepër të lartë të marrëdhënieve më të mira, të moralit më të mirë, të sjelljes më të përsosur me njerëzit e tjerë. Po sëmundjet e zemrës janë të gjitha ato sëmundje që lidhen ngushtë me ndjenjat e njerëzit dhe zaptojnë njeriu pikërisht në aspektin e ndjenjave. Njeriu ka inat, ka smir, ka urrëtie, ka xhelozi të prumë, njeriu paragjikon, njeriu domethënë fsheh për brenda dëshira të errta, të cilat për shembull vjen një ditë dhe don ti shfaq për të çuar në vend inatin e kahershëm apo për të sfiduar për shembull njerëzit e tjerë. Të gjitha këto janë sëmundje që e mundojnë njeriu. Nëse ne mundohemi vazhdimisht ta kurojmë vetveten tonë, atëherë do të jemi më të ndërgjeshëm. Do të shkojmë drejt përsosjes, që do të thotë do të jemi të sinqertë, do të jemi besnik dhe të vërtetë, për sinqeritetin faktikisht kemi folur. Që do të thotë, nëse ne mundohemi vazhdimisht të kurojmë vetveten tonë, jemi bërë të njerëzishëm, jemi bërë human, jemi të urtësia e adhurimeve, gjithmonë kemi përmendur që urtësia e adhurimeve gjithmonë konsiston te dobia që kanë këto adhurime në shoqëri. Dhe adhurimet e zemrës, njëra prej tyre që është nga më të rëndësishmet, ajo që të çon në sinqeritet të plot për cilën ne kemi folur faktikisht, janë sëmundjet e zemrës që duhen kuruar. Kurimi i sëmundjeve të zemrës është shumë i vështirë. Andaj dhe duke qenë se është i vështirë, është i rëndësishëm, sepse nëse arrihet, arrihet përsosja. Nëse arrihet, arrihet komunikimi i mirë. Nëse arrihet, arrihet morali i përsosur. Nëse arrihet, arrihet domethënë sjelljet e mira.
Nëse ne adhurojmë Allahun subhanahu wa taala dhe mendojmë se jemi në rregull, pa i dhënë rëndësi kurimit të sëmundjeve të zemrës, ne kemi sjellur dobi vetvetes son në formë të pjesërishme, duke menduar se kjo është e mirë. Ajo është e mirë në vetvete, por nuk është kjo plotësimi i asaj i qëllimit. Plotësimi i qëllimit është që të jesh i sinqert. Qëllimi i plotësimit është të jesh i mirë me njerëzit dhe me krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Kur ne jemi të pushtuar nga sëmundjet e zemrës, nuk do dim të falenderojmë njëri tjetrin, nuk do dim të respektojmë njëri tjetrin, nuk do dim të komunikojmë me njëri tjetrin, nuk do dim të bashkëjetojmë me njëri tjetrin dhe nuk do dim të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, jo vetëm kaq, por ndoshta të disi me zullum dhe padrejti njëri tjetrin. Prandaj dhe është e rëndësishme. Faktikisht, kjo është, më thënë, një ilustrim kështu. Dhe pas këtyre dy përmbledhjeve, vazhdojmë tutje me emisionin Kolazhi Javor. Tani do t'ju sjedhim shkëputjet nga emisioni Drejt për Drejt i sepramtës në Brëma, Ecim së Bashku, emision kjo të cilin e realizuam me hoxhën e Krem Avdio. E roli i njeriut në shoqëri është e para që e përmenda, është që ta t'i kaloj vetveten. Me një fjalë, mos të lidhet thjesht veç me interesat personale, në kuptimin e ngushtë fjalës, për arsye se një gjë e tillë mund t'i rrezikojë edhe interesat e tija sigurisht. Për çfarë arsye? Për arsye se nëse dikush ka nevojë për ndihmën tënde, edhe ti e ke të vështirë, nuk je i gatshëm të shpenzosh për t'i ndihmuar atij. Këtë e bën sigurisht për shkak të një interesi personal në kuptimin e ngushtë. Mirë, po çfarë do të ndodhë me ty nëse nesër ti ke nevojë për të e ai pastaj ta kthen në të njëjtën masë? Kush do të rrezikohet në këtë rast? Do të rrezikohet prapë interesi i vetë i ngushtë. Me një fjalë, njeriu po u bë qenje sociale, solidare, e mirë kuptueshme, atëherë në radhë të parë interesi i tij personal avancohet. Edhe në një farë mënyrë garantohet. Kështu që njeriu duhet të konsiderojë se me një fjalë jetojmë në tokën e Zotit, shërbehemi me të mirat e Zotit, edhe sikur është thonë në turcinë e kahmatshme kur ka shkuaj me lyp ka thonë, merë qka të dush edhe le qka të dush. Disa shoqëri janë të avancuara mu përshkak të kësaj mënyre të menduarit. Të mendojnë kolektivisht. Edhe ndjejnë përgjegjësi për atë që është kolektive e përgjithshme, për atë që është të gjithve. Përballë tyre qëndrojnë disa shoqëri tjera cilat, edhe pse ndoshta disa me përkatësi islame, sikur se e kemi të na këtu rastin, neve mendoj si shoqëri kemi ngjecje në mënyrën komunitare të menduarit për arsye se e vrem shtëpiat nga mrenda i kemi shumë të pastërta, mirë po rrugët, sokaqet, lagjet i kemi shumë të papastërta dhe të parregulluara. Për çfarë arsye? Për arsye se asaj parregullësie i kontribuan çdo njëri prej neve, se e merr bërllogun dhe mbeturinat nga shtëpia dhe obori i çet në sokak. E oborin e ka të pastër, shtëpinë ka të pastër, ndërsa sokakun, rrugën, lagjen e ka të papastërt. Feja është ajo e cila e mëson besimtarin që të mos flej duke qenë i ngopur e duke e ditë njëkohësisht se fëqiu i tij është i uritur. Pavarësisht ai fëqi që mund të mos jetë musliman, domethënë nuk është kusht për të ndihmuar fëqiut ose fukaras, nuk është kusht që ai me qenë musliman. Mjafton ai me qenë nevojtar. Feja e mëson njeriu që të bëhet produktiv, të bëhet sikur ajo që i ka thonë i dërguari sallallahu alejhi vesellem Ebu Dherrit, i ka thonë Ebu Dherr kur të gatuajsh në shtëpinë tënde, kur të zish një gjell, nëse s'ke mundësi të bësh më tepër, atëherë shtoi ujë më tepër edhe gjysmën haje, gjysmën çoja ku ishi stand. Dhe besimtari feja prodhon kësi individ, që kur punon edhe fiton edhe përmirëson standardin e vet, mirë po detyrimisht edhe rrethi kam ja pa hajre. Feja prodhon asi njerëz që japin zekatin, asi njerëz që japin sadaka, asi njerëz që thjesht me motiv fetar, që nuk është absolutisht për të nënçmu, për kundra zi motivi fetar, unë mendoj se është ndër motivet më të fuqishme, ose më i fuqishme që i vën njerëzit në lëvizje, feja pra është që prodhon njerëz bamirës me motivet këtila, të fuqishme dhe stabile. Në Kur'anin famlart, Allahu shumë herë flet për nefsin dhe brendin e njeriut. Se cili që ka pastruar nefsin, ka shpëtuar dhe ka dështuar ai që ka poshtruar nefsin e ti. Kështu u tha në emisionin Meditime të shtunën Brama me Jahja Binën dhe Hoxhën Enis Rama,
teksa realizuan temën e tyre meditime rreth vetës. Allahu Azogjel në Koran në shumë vend dhe flet për nefsin e njeriut, për atë brendin e ti, për atë anë shumë të rëndësishme të vetë karakterit njerëzor, të vetë vetës e ti, realitetit e ti njerëzor, kush është ai realisht. Dhe Allahu Gjallahu Ala këtë nefs e përmen në format të ndryshme. Nga njere e prezentan me shumë gjyra, për në treguar se duhet t'i kushtojmë vëmendje këti nefsi, nga se në bas të ngjyrimit që ka nefsi, realisht edhe jemi të prezentuar për Allah të madhnuar. Andë njeriu nuk prezentuar të ka Allahu Azogjel në bas të jashmës e ti, po në bas të brendis e ti. E kujdesi për nefsin e ti, është ai që ja mundëson se qëfar ngjyrimi do të ketë për Allah të madhnuar. Allahu Azogjel përmen në Kuran se njeriu ka nefs e mare bisu, një vete të brendshme, e cila vazhdimisht e urdhëran dhe e shtyn dhe e motivan për punë të këqija. Allahu Gjallu Gjallu në Kur'an betohet, shpesh herë, do të thotë për të sqaruar realitet caktuara. Dhe dietarët e komentimit të Kur'anit, kur kanë folë për betimet e Allahut në Kur'an, kanë përmendur se ne duhet të kuptojmë betimin normalisht me dobit shumëta, por dy janë kryesore, shumë të rëndësishme, të kuptash se pse Allahu po betohet. O shumë rëndësi, ka se ajo është Zoti i gjithësisë, ai nuk ka nevojë të betohet. Pse është betuar? E para është se ai betohet në çfarë don, për treguar vullnetin e tij të pa kufizuar, do sa nemi të kufizuar. Ne nuk bën të betohemi në çdo gjë, ne duhet të betohemi vetëm Zotin. Dallimi mes krijuesit dhe krijesave. Ai betohet në krijesat e tij në këtë dënajat. Andaj kjo është një aspekt që e rrit madhërimin tonë te Allahu te barekehu teala. Një nga dietarët e selefëve thot: "Kam medituar rreth 100 virtyteve të mira." Kjo. Thot dhe gati asë nuk e gjitha që e kam. Subhanallah. Thot meditova për këtë, ai më nuk mundon që e kam. Unë e bëj këtë kënde, po ta kem unë. Prone, ja, këtë, për shambull, unë, themi, kam medituar rrëth bujaris. Unë, jabë nga nërë, po, a jam bujar? Nuk mund të thëmë që jam bujar. Kjo nuk është arsyetim para tjerve. Kjo është meditim i brendshëm. Këtu nuk ka lajka, këtu nuk ka lastime, këtu ka goditje. Kështu duhet bërë. Lezë ndjekim tani për mbledhen nga emisioni Degët e Besimit me Roald Hysën dhe tëftuarin e ti të radhës. Në javën që po lëm pas u shënua një ditë që njihet si dita e Shëngjergjit për këtë çështje dhe rreth besimit të pastër, kemi folur në emisionin Zëri i Arsyes me Hoxhën Fatmir Latifi. Ai tregoi se si për shkak të shirkut, Allahu shkatroi popullin e Nuhut alayhi salam. Agjerimi vjen nga fjala siam në gjuhën arabe, që është një sinonim i fjalës tereke dhe të dyja kanë kuptimin e lënjes një diçkaje. Dhe kjo është kuptimi gjuhësor i fjalës agjerim në gjuhën arabe. Nëse përse përket fjalës agjerim në kuptimin terminologjik fetar, dietarët e kanë përkufizuar me një fjali ku konsiston thënia lënja e të ngrënit, të pirit dhe afrimit të bashkëshortit me të bashkëshorten nga agimi deri në perëndimin e diellit. Kjo është në kuptimin terminologjik fetar, fjala agjerim. Dhe normalisht si muslimanët këtë kanë kuptuar si thosh qëllim kur thon fjalën agjerim. Agjerim pra do thot të lesh të ngrënin dhe të pirin nga një kohë e caktuar në një kohë të caktuar bashkë me këto edhe marrëdhëniet intime me bashkëshortin. Është në trup një copë mishi dhe bën shenjën me grushtin e ti
dhe është e habitshme, çdo njeri ka zemrën aq të madhe sa ka gushtin, pra një copë mishi, e cila nëse është e shëndetshme, është i shëndetshëm gjithë trupi. Nëse është e smur, është i smur gjithë trupi. A nuk është kjo zemra? A nuk është kjo zemra? E përsëritur disa herë pe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa Ibn Kudama për grupin e tretë të njerëzve konsiston tek agjërimi i gjymtyrit i organit kryesor të trupit, të cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam siç e tham pra, i ka dhënë një rëndësi të madhe, pra që është zemra. Ta agjëroj zemra, pra agjërimi i evlijave, pra i njerëzve të mirë tek Allahu xhaleshanuhu, është që ta agjëroj zemra nga çdo preokupim i kësaj dyjaje, për mos ta veçuar apo preokupuar në lidhjen e kësaj zemre me Zotin e saj. Si çdo shtyllë tjetër të Islamit, që konsiston tek të detyrueshme, pra punët e detyruara, çdo punë pra farz në termin fetar apo e detyrueshme ka edhe ajo ato në rrethinat e saj të quhen suneta apo që punë të pëlqyeshme. Edhe detyra që ajo shtylla e fesë që quhet agjërim pra gjithmonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur thotë është ndërtuar Islami në pesë shtylla përmend agjërimi i Ramazanit. Njerëzit gabojnë edhe me siguri se nuk kanë informacion të bëllshëm lidhur me domethënien e kësoj feste, lidhur me të gjitha qëllimet që i ka ashtu quajtura kjo fest, që falë Zotit kove të fundit, edhe në vendin të njerëzit kanë fillu me e kuptu se besimtarit i takon muslimanit me imbajt festat e veta, edhe në asnjë rrethon mos më u përzi dhe të njëjtën kohë mos më imbajt dhe mos më shënu festat e besimeve të tjera, të cilat sidomos ato tregojnë qartazi për shirkun, e cila në Islam është një ndër mëkatet më të mëdha që ekzistojnë, të cilën Allahu Azza wa Jall këtë mëkat nuk e fal. Pastaj ata cilët kanë ardhur pas Nuhit alayhis salam, të gjithë popujve të tyre, ama shumë është interesant me të njëjtën refran ju kanë drejtu. A thu vallë cili është ky ajet? Thot Zoti në Kur'an, "Nestaidhu billahi bismillah, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu." Adhurana Allahun, të vetmin Zot, nuk keni tjetër. Është i vetëm Allahu. Prandaj Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an, "Wala tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim." Mos i bësh shoq Allahut, se vërtet shirku, pra politeizmi, besimi në shumë zotra është zullum i madh për njeriu. Është një barr e cila nuk e meriton njeriu me ngarku vetes tij. E humb personalitetin dhe autoritetin e tij, jetën e kësaj bote, por e humb edhe të ardhmen e tij, e cila gjithsesi kohëgjatësia e ardhmërisë e njeriut e jetës së përgjithësisë është më e madhe, më e gjatë, e cila nuk do të shtërohet kurrë në krahasim me jetën e kësaj bote. Dhe si përfundoi Hoxh, me çfarë lloj dënimi? Allahu i madhnum i dënoi me ujë, pra e mori ujë tokën, e përfshiu në gjitha sferat e saj, i shkatroi ata, i dënoi ata, madje çka është hala më e dhëmshme, edhe djali Nuhit alayhis salam u infektua për këti virusit të rrezikshëm shirkut në Allahun e madhnum dhe nuk e pranoi ofertën e babës vet. Madje Nuhi u prek shumë edhe ndikun emocionit e tij, e luti Allahun Azza wa Jalla që të bëj përjashtim, por Allahu Azza wa Jalla të rrejë vërejtjen dhe më njëherë Nuhi alayhis salam e mori veten dhe kërkoi falje tek Allahu, dhe kështu që i përfshiu dënimi i dhëmshëm i Allahut të gjithë popullin zullumqar, të cilët me 10 herë Allahun Kur'an ka thonë, Zotë ytë o Muhammed nuk i bën zullum njerëzve, por njerëzit i bojnë zullum vetë vetës. Të ndëruar të lishikuas, me këto përmbledhje ne kemi arritur në fund të emisionit të sotëm Kolazhi Javor. Ju faleminderit që na ndoqët. Selamu alejkum.